ka sekrete suksesi, cila është rruga drejt tij. A mjafton vetëm ta ndrojmë suksesin? Sociologjia e suksesit. Suksesi është një udhëtim, jo një destinacion. I suksesshëm nuk do të thotë jesh gjeni apo vizionar, mjafton vetëm një sistem orientimi dhe një ëndër. Rruga drejt suksesit kalon përmes dështimeve. Sociologjia e suksesit nga Kozeta Hoxha dhe profesor doktor Lek Sokoli në Radio Tirana 1. Mirëmbrëma të gjithëve të nderuar miq, mirë se keni ardhur në Sociologjia e suksesit. Jemi çdo mbrëmje me ju deri në orën 23 dhe siç kemi theksuar, tematikat e bashkëbisedimit ton do të orientohen me ditët dhe javët botërore të shpallura nga Organizata e Kombeve të Bashkuara ose me ngjarjet kombëtare në Shqipëri dhe Kosovë. Jemi në javën e solidaritetit dhe bamirësisë dhe në ditën e 4 të saj, emisionin e kemi titulluar thjesht Shoqëria e Mirë. Për të zbuluar se çpërfaqëson shoqëria e mirë, jemi së gjithë në studio me sociologun ton, profesor Lek Sokoli. Profesor Sokoli, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Profesor, me sa di un, shoqërinë e mirë së cilës po i referohemi, ju e keni trajtuar në shumë forma. Si konkretisht dhe nga se jeni motivuar? Po, ka një histori edhe kjo. Në një nga këto aktivitete botërore të sociologjisë, të shoqëruar edhe me një panajir librash të ri, më bie në sy një libër me titullin Good Society, në shoqëri e mirë, thjesht. Mm-hmm. Është një libër i Walter Lippmann, është një ndër mendimtarët më të shquar amerikan të shekullit të 20, por një i lidhur edhe me Shqipërinë, sidomos me shpëtimin e Shqipërisë pasi ka qenë bashkëpunëtor i presidentit Wilson, edhe në konferencën e paqes në Paris ku si thua shpëtoi Shqipëria. Më nxiti për t'ju referuar konceptin e Shqipërisë e mirë dhe pastaj praktikës lidhur me të. Hapi i dytë lidhet me Aristotelin, e cili mbetet një referencë e përhershme në historinë e mendimit dhe në metodologjinë shkencore. Ai vuri themelet, si thuash, në etikë, në filozofi, në politikë, në estetikë, por edhe në sociologji, në mendimin sociologjik, psikologjik, në biologji e tjerë. Viti 2016, viti 2400 vjetorit të lindjes së tij, u shpall nga UNESCO, pra nga OKB-a, si viti Aristotelit. Mm-hmm. Në universitetin që mban emrin e tij në Selanik, pra vend Adeu i Aristotelit, u zhvillua një konferencë shkencore për Aristotelin. Aristoteli si një arkitekt i shoqërisë së mirë, bazuar në standarde etike, në standarde të smirës. Dhe pastaj koincidoi që un pikërisht në atë kohë jepja mësim në dy grupe master në Universitetin e Tiranës, në Fakultetin e Shkencave Sociale, në degën e filozofisë, eksakt në etik apo në filozofi morale, dhe në Universitetin e Durrësit, në Fakultetin e Edukimit. Diskutuan me studentët se çfarë mund të bëjmë në vitin e Aristotelit. Dhe referenca ishte pikërisht ndaj shoqërisë mirë, nevoja për një lëvizje për një shoqëri të mirë, e cila zyrtarisht si thua është themelua në 25 janar të vitit 2016 dhe ka 73 studentë që janë themelues. Kjo është një gjë që pastaj u ndjet paktën për disa vite në qarqet akademike në Shqipëri, në Kosovë, Maqedoni apo gjithë. Po në këtë kohë krijuam, bëm një cikël forumesh që ne i quajmë forumet e pranverës, një praktikë e përvishme, pra si një aktivitet qarkullus në Universitetet Shqipëforse, në Shqipëri, Kosovë, Maqedoni. Me një temë të orientuar, debat mbi standardet e një shoqërie të mirë. Kjo ka qenë si fillim. Cila ishte motoja e gjithë këtij angazhimi? Thjesht, student, të ri, studius dhe qytetar, të angazhuar për një shoqëri të mirë. Ka edhe disa stacione të tjera, ne zhvilluam atë kohë një konferencë ndërkombëtare, pikërisht me titullin Shoqëria e mirë, një qasje multidisiplinare. Erdhën profesorë nga mbi 30 shtete, ishte goxha konferencë tamam ndërkombëtare. Mbaj mend që forës kryesor kishim një nga Hong Kong, një studius nga Hong Kongu. I kishin bërë shumë përshtypje debati për shoqërinë e mirë, raportet sidomos me lirinë dhe demokracinë, sepse në atë kohë i kishte kaluar Kinës Hong Kongu, Kina nuk ju përmbajt atij parimit një shtet dy sisteme, pra si thua, eliminoi demokracinë e Hong Kongut duke unifikuar me Kinën etj. Dhe pati shumë demonstrata, sidoqoftë Kina është Kinë dhe në mënyrë ose një tjetër do arrit ta bëjë veten me fjalë. Pra ideja e tij ishte që liria dhe demokracia nuk janë një njëjta gjë. Liria ka të bëjë me të drejtën për të lëvizur, demokracia ka të bëjë me se kush vendos. Historikisht për 100 vjet, sa ishte nën, si thua, nën mbretërinë britanike, Hong Kongu kishte vendosur demokratikisht dhe gjithë dilemat ishin pikërisht për këtë. Më mend që për këtë është bërë edhe një përgjegjësim ndërkombëtar në një konferencë nga
organizata botërore e sociologjisë, pikërisht duke ju referuar kësaj përvoje shqiptare. E fundit pastaj kanë vazhduar të bëjnë aktivitete ndryshme, për shembull librat për një shoqëri të mirë, shkolla të mira, nxënës të mirë, shoqëri e mirë, lëvizja për angazhime konkrete për një shoqëri të mirë e të tjerë. Ju përmendët një përgjegjësim ndërkombëtar rreth kësaj përvoje shqiptare. Por çfarë u përgjegjësua konkretisht, profesor? Shikoj, bota akademike është e vëmendshme ndaj mesazheve që vijnë nga do, nga do që të vijnë, a? Për shembull, etri themelues të shkencave sociale, si Max Weber për shembull, e konsideron shkencën si një veprimtari të çliruar nga vlerat. Pra, unë studioj realitetin. Mirë apo keq, kjo nuk është puna ime, nuk më intereson. Ajo që më intereson mua është të jem objektiv. Pra, të pasqyroj realitetin me objektivitet. Ky është ajo që thot Max Weber në them. Por gjendja e sotme dëshmon se ka një problem të ngutshëm, sipas meje. Sipas meje, sipas nesh dhe pastaj që sigurisht ngjiti edhe atje. Afrimin e kulturës shkencore me kulturën humanitare. Pra do të ishte gabim të mendohej siç bëjnë shumë me fjalë, se shkenca dhe vlerat janë gjëra që nuk përkojnë me njëra tjetrën. Janë aq të ndryshme sa nuk kanë asnjë lloj marrëdhënie midis tyre, pra nuk ekziston. Nuk është kështu, ne kemi nevojë, si thua, për një ndërgjegje shkencore, për një trajtim shkencor të problemeve tona sociale, por edhe për një lloj akademizmi aktiv që të orientohet drejt një shoqërie të mirë. Pra kjo është, mendoj unë, një kërkesë urgjente, kërkesë në thelbin e vet për një humanizëm të ri. Për të qenë i suksesshëm, nuk ka nevojë të jesh gjeni apo vizionar. Të nevojitet vetëm një sistem orientimi dhe një ëndër. Sociologjia e suksesit në Radio Tirana 1. Ju mendoni se shkencat sociale kanë rol të rëndësishëm për të krijuar një shoqëri të mirë? Shkencat sociale kanë për mision të shpjegojnë botën sociale, pra nga aspektet sociale të botës. Por çështja themelore është për ta ndryshuar atë, dakor, po kush do ta ndryshojë botën? Pra, një rol aktiv i studiuesve sociale, studentëve të shkencave sociale e humane. Konsiderimi i shkencave sociale edhe si promotore të lëvizjeve sociale. Siç është kjo lëvizja për një shoqëri të mirë, por jo vetëm kjo. Kjo është e gjitha. Çfarë përfaqëson shoqëria e mirë? Është një koncept i përbërë. Shoqëri plus e mirë. Për shembull, dy ose më shumë njerëz në një marrëdhënie të vetëdijshme konsiderojnë shoqëri. Pra, qoftë shoqëri të vogla, në partneritet, në çift, deri në shoqëritë e mëdha etj. Etj. Por shoqëria dhe shoqëria e mirë nuk janë e njëjta gjë. Një shoqëri nuk nën kupton domosdoshmërisht se ti je një shoqëri e mirë. Prandaj është koncepti i dytë e mira. E mira sigurisht është relative, është edhe disi abstrakte. Megjithatë, çdo njeri ka një perceptim të asaj se çfarë është e mira. Pra, e mira është një kategori morale për cilën ne kemi një lloj perceptimi, të gjithë. Tani shoqëria e mirë, profesor, a ka rënj, të themi historike? Po, ka rënj, shoqërisë mirë u janë referuar shkollat mendimit, doktrinat besimit fetar, të gjitha, pothuajse. Unë po e filloj larg, Konfuci për shembull. Konfucizmi si shkollë e mendimit ka ndikuar politikën, kulturën, ekonominë, sidomos në Kinë apo edhe në shumë vende të tjera të Azisë. Dhe ndër 100 personat me mendikim në historinë e njerëzimit, Konfuci është një ndër 5 të parët, konsiderohet kështu me fjalë. Dhe ai thot, konsiderata thot, dhe respekti për të tjerët është baza e një jete të mirë, e një shoqërie të mirë. Pra e përmend në mënyrë të drejtë për drejtë. Ideja këtu është mjaft racionale në një mënyrë sociologjike, pra një shoqëri në të cilën njerëzit të jetojnë mirë. Kjo është ideja që vjen nga Konfuci, pra gati 3000 vjet përpara, më shumë se 2500 vjet përpara. Pra shoqëria e mirë është një shoqëri në të cilën njerëzit jetojnë mirë, pasi Konfuci e liste me cilësinë e jetës së njerëzve. Kjo është interesante, po vetëm kaq? Sigurisht interesante është një çështje edhe bashkëkohore, humaniste. Pastaj sigurisht janë të tjerë që vijnë pas, për shembull për të ardhur Buda te Budizmi. Budizmi është në shekullin e 6 para Krishtit. Budizmi është një fe botërore, por është edhe një filozofi jetësore, filozofi jete, që të nxit për veprime konkrete, sidomos në Azi, flas në ndije gjetë këtë etj. Pra, çfarë është thelbësore? Thelbësore në filozofinë e budizmit janë këto katër të vërtetat ariane. Ariane ose katër të vërtetat fistike. Fjala ariane lidhet me fisnikrinë, që duhet t'i referojmë gjithnjë. Pra, ideja është kjo. E para, që e gjithë ekzistenca është ajo që quhet dukkha, pra vuajtje, ankthi, dhimbja, pakënaqësitë e tjera të tjera. Pse nuk gjejmë lumturi? Pra nuk gjen njeriu lumturi pse? Nga dëshira e tepruar, nga etja e shfrenuar,
nga tendenca e ndryshme e njeriut që fajnë, thot, dhe vështirësit të kërkojmë jashtë vetës. Buda thot që rënjët e tyre janë tek ne vetë. Kjo është një ide interesante. E treta, pushimi kësaj dukës, pra këtyre vuajtjeve që thash, vjen nga ndërprerja e këtyre etjeve të shfrenuara për kënaqësitë të pruar, për pushtet të pruar, për para në mënyrë të shfrenuar dhe etjere tjere. Ne jemi shkaku i vështirësive tona, ne jemi edhe zgjidhja. Pra, si të thuash, u ahedh përgjegjësin pikrisht individve. Kjo është një gjë e rëndësishme, them unë, edhe në këtë filozofi. Pra, si të thuash, edhe këto kanë mesazhe të jashtëzakonshme për shoqërinë e mirë. Pra, këto ishin katër të vërtetat ariane? Po, katër të Budës dhe budizmit. Që janë interesante dhe shumë praktike, shumë konkrete me fjalë. Më pas vjen Zarathustra, pra pafërsisht shekulli 6 para Krishtit. Në traditën persiane të mendimit dhe të besimit. Edhe Nietzsche ka shkruar një vepër kështu foli Zarathustra dhe e veçon nga këto profetet e tjerë të mëdhenj, sepse ndryshe thot nga Jezusi ose nga Muhamedi e tjerë, është i vetmi thot që u shput nga shoqëria e njerëzve, shkoi për shumë vite, jetoi i vetmuar, reflektoi dhe u rikthye në shoqërinë e njerëzve si i gjallë, domethënë jo si të tjerët. Prandaj thot i referohet. Edhe ky është një libër jashtëzakonshëm që duhet studiuar, por ideja themelore është që sfidat për ta bërë njeriu të dobishëm lidhen pikrisht me mbi njeriu. Ai thot, jo njeriu, po mbi njeriu thot, i aft thot që me vullnetin e tij, me mbi vullnetin e tij të përballoj sfidat gjithnjë më të mëdha. Dhe pastaj vjen të treshja klasike, jashtëzakonshme, Sokrati, Platoni, Aristoteli. Çdo njeri punoi me tjetrin të paktën për 20 vjet, kjo është interesante. Pra janë vazhdues njëri tjetrit dhe sipas tyre shoqëria e mirë është e bazuar në standarde etike që lidhet me të mësuarit, pra të mësuarit. Dhe të ushtruarit. Pra shoqëria e mirë përmes akteve dhe veprimeve të mira. Kjo është shumë e rëndësishme gjithashtu. Pra shoqëria e mirë përmes akteve dhe veprimeve të mira. Profesor, po në kohët moderne, të themi në shekullin e 20 e në vijim. Shiko, në gjysmën e parë të shekullit 20, ka qenë një ndër debatet intelektuale më të rëndësishme të kohëve moderne. Është Walls, John Dew dhe Lippmann, pikrisht për shoqërinë e mirë në mënyrë të veçantë. Por luajnë me këtë. Për shembull, Graham Walls i përmbajt konceptit të shoqërisë së madhe. Jo në kuptimin anglishtja ka dy koncepte për fjalën e madhe. Ka konceptin big, si madhësi fizike, dhe great, si një madhësi, si thua, shpirtërore, intelektuale, etj. Pra, great society, jo big society. Pra, vetë kjo ka dhe një pari një cikl leksionesh në Universitetin e Harvardit, duke filluar nga viti 1910, dhe ideja ishte që ekonomistët flasin për industritë madhe, sociologët duhet flasin për një shoqëritë madhe, në kuptimin great, jo big, shoqëritë madhe. Një shoqërim e madhe mund tjetë edhe shoqëria shqiptare. Si që është për shumë shoqëria zicerane, si që është shoqëria Luxemburga, se po them, po marrë shtetet vogla me fjallë. Dhe mbi këto ide, u krijua një lëvizje sociale që quhet Fabian Society, u krijua në Britaninë e Madhe, po me ndikim në të gjithë botën anglisht folse, do më qoftë në Amerikë deri në Australi, apo në Zelandën e Re. Pra e njohur me emrin Fabianizmi. Dhe parimi i suksesit ishte sipas këtyre ky. Nga dalë, por i sigurt. Pra një zhvillim bazuar në parim slow but sure, nga dal, por me siguri. Kjo ideja e sigurisë me fjalë. Dhe është interesant se simboli i suksesit, sipas kësaj Fabian Society, ishte breshka. Breshka. Breshka simboli i suksesit. Duket pak si përqeshur, profesor. Domethënë, siç ecën breshka nga dal, po për sigurt. I sigurt, kjo është çështja. Kjo është çështja. Kështu në gjitha shkallët e suksesit, pak nga pak, pak nga pak, pak nga pak. Për shembull, për ta ilustruar, mund të flasim për shembull për nxitimin e vonuar të shqiptarëve. Nxitimi i vonuar. Pra, jemi vonuar duke nxituar. Qoftë si individ, qoftë edhe si shoqëri. Kemi bërë reforma të nxituara, u jemi rikthyer, pastaj u jemi rikthyer etj. Kemi bërë ligje shpesh të nxituar, të cilët kanë bërë dëm. Dhe pastaj i kemi ndryshuar, po nuk i ka ndryshuar jeta, i ka ndryshuar pra politika. Pra, çështja është që ne jemi lepur me një lloj sigurie. Pra, edhe në të matesh 7 herë dhe të presish një herë. Pra, kjo është çështja, qoftë për suksesin individual, qoftë për suksesin social, të themi. Dhe kjo Fabian Society që thash ka qenë me ndikim shumë të madh, kjo themeloi këtë London School of Economics, që është në shkollë e famshme në Londër, dhe thekson në mënyrë të veçantë rolin e universiteteve për krijimin e shoqërisë mirë. Pra, ideja është këtu, evolucion, jo revolucion. Janë dy qasje të ndryshme. Për shembull, revolucionarët e lindjes
bën revolucione, po pastaj çfarë ku shkuan? Shkuan në dështim, u rikthyen pastaj. Ju rikthyen evolucionit, mbra u kthyen mbrapsht. Ose luftë guerilje, jo luftë frontale. Suksesi nuk vjen me luftë frontale, me goditje një herë e mirë. Vjen me luftë guerilje institucionale të përditshme. Kjo është ideja. Ose nuk janë njësoj për shembull fjala ndryshim, zhvillim ose zhvillim i qëndrueshëm. Mbaj mend një fushatë elektorale këtu në Shqipëri ku të gjitha forcat politike, kryesore me fjalë, kishin njëjtin parull, ndryshimin. Shqipëria po ndryshon, e marrën mend atë kangën, po ndryshimi nuk është zhvillim domosdo. Ka ndryshim për mirë, ka ndryshim për keq. Aq më shumë pastaj nuk është zhvillim i qëndrueshëm. Pra zhvillim gradual. E njëjta gjë duhet thënë edhe për njerëzit, a zhvillim gradual apo pasurim të menjëhershëm? Jemi dhënë pas pasurimit të menjëhershëm. E duam për 3 ditë. Nuk duam që të punojmë 10 vjet për të bërë dikushit azem. Jo, duam 3 ditë. Edhe kjo është çështja. Rruga drejt suksesit kalon përmes dështimeve. Sociologjia e suksesit në Radio Tirana 1. Cilat janë argumentet kryesore, profesor, lidhur me shoqërinë e mirë apo lëvizjen për një shoqëri të mirë? Po përmend edhe një nga këto mendimtarët e sotëm, quhet Mitaj Etzioni. Ai drejton këtë lëvizjen komunitariste botërore, e cila në thelbin e saj është një lëvizje për një shoqëri të mirë. Madje ka dhe një libër tamam me emrin Good Society. Dhe është autori disa librave për shoqërinë e mirë që thonë, për shembull, po t'i lexoj vetëm titujt: Shpirti i komunitetit, ose Dimensioni moral, ose Shoqëria e përgjegjshme, ose Komuniteti dhe morali në një shoqëri demokratike. Ky është edhe drejtuesi i këtij rrjeti global të komunitarizmit që e patëm parasysh edhe në kohën kur thash që themeluam shoqërinë e mirë dhe bëm diçka. Tashi ju pyesni për argumentet kryesore. Shiko, prirja e sotme flas, është drejt sundimit të etikës. Në një farë mënyrë, etika po shndrohet në etikokraci, në një pushtet të etikës. Unë po them një gjë. Çfarë motivon njerëzit sot në botë, për shembull, që të dalin krahu Ukrainës? Ka faktor të lidhur me etikën, me të mirën, me të drejtat, me sovranitetin, e me ruajtjen. Pra, kjo është ideja. Përpos interesave, Po, sigurisht interesat janë apo janë më shumë interesat janë shpara, por ama, ta zem. Një amerikan pensionist, që ka qenë general dhe ka luftuar edhe në Vietnam. Çfarë detyron që të marrë të shkojë në Ukrainë e të bëhet ushtar fronti në Ukrainë? Çfarë? Është një forcë madhe morale apo jo? Dhe për shumë gjëra sot në botë reagohet etikisht, reagohet vetëm duke u nisur nga standardet e smirës. Dhe sigurisht këto standarde lidhen me disa vlera universale, që janë liria, të drejtat e njerëzit, nuk kanë qenë më parë. Barazia gjinore nuk ka qenë, nuk konsiderohesh një drejtë e njeriu barazia gjinore, nuk sigurisht kanë të drejta, por barazia nuk konsiderohesh si një lloj cedimi nga standardet etike. Pra kjo është një ide që ka formuluar një filozof dhe antropolog, si thuash domosdoshmërinë e kësaj. Ai thotë, është francez. Njerëzimi thotë ose do të bashkohet ose nuk do të jetë më. Pra kjo konsiderohet si një lloj kushti domosdoshëm. Pikrisht me fjalë që edhe për vetë ekzistencën e njerëzimit. E dyta, po zhvillohen shumë shkencat, teknologjia. Njeriu ka marrë përsipër edhe funksionet e Zotit. Po i futem në thojza po duashit, pra të krijuesit. Çfarë s'po bëhet? Shkenca po mundson gjithçka. Po çështja është që shkenca mund të bëjë edhe dëm. Duhet padyshim me fjalë të ketë disa standardet etike edhe në zhvillimin e shkencës. Sigurisht ka dilema etike etj etj. Pra duhet që e gjithë kjo edhe botë përfshi edhe shkencën me fjalë, të mbulohet si me një lloj veladone, si ai fustanin e nusës, në kuptimin e një veladon etik. Pra, të zhvillohet mbi bazën e disa parimeve etike, disa standarde etike që të paktën të mos bëjë dëm. Kjo është qoftë për të tjera, qoftë edhe për Shqipërinë, pastaj në mënyrë të veçantë. Nëse do t'i referoheshim Shqipërisë, profesor. Nëse do i referohemi Shqipërisë. Shikoj, çfarë ka ndodhur në Shqipëri përgjatë një shekulli, nga pavarësia dhe këtej, ha? Pavarësia e Shqipërisë gjeti një Shqipëri të qeverisur nga vlerat. Këtë duhet ta pranojmë. Sepse nuk kishim ligje të shkruara dhe qeverisja tradicionale e shqiptarëve ka qenë një qeverisje pashtet. Pashtet do thotë bazuar në vlera. Në vlera sigurisht të cilat përvetësohen nga njerëzit, mësohen nga njerëzit, mësohen si mesazhe gati hyjnore dhe njerëzit u përmbahen atyre. Më pas u vendosën regjime politike, si thuaç, jo tradicionale, kundër tradicionale. Ta zem, monarkia, s'kishim tradit.
qoftë me monarkë të shqiptarë, qoftë të huaj. Fashizmit, që lidhje kishte me Shqipërinë që kur në asnjë rast, asnjëherë nuk e ka kaluar kufirin shtetëror për të rënë qafë dikujt. Ose ta zëm komunizmin, që lidhje kishte Shqipëria tradicionale me komunizmin? Asnjë lidhje, absolutisht. Edhe Marksit është që komunizmi do zhvillohet fillimisht në vendet më të zhvilluara, ato që mundsojnë plotësimin e interesave të njerëzve. Po Shqipëria, një vend krejtësisht i prapametur, agrar, gjysmë feudale etj etj. Më pas kemi ndryshuar njëri pas tjetrit sistemet, por nuk ka gjë më të vështirë se sa ndryshimi sistem. Dhe kur ndryshojmë sistemet, nuk përmbysim vetëm regjimet politike, por çështja është që kjo është tentuar që të përmbyset edhe sistemi i vlerave. Shembja e illujve për shembull gjatë komunizmit. Shembja e illujve do thotë përmbysni të gjithë vlerat e mëparshme, duke mos kursyer as Perëndin vet. Mileka është edhe një film, më duket se është bërë në vitin 1976. Mm-hmm. E ka emrin kështu, Shembja e illujve. Dhe atje Kadri Roshi ka një shprehje, thotë: Perëndia thotë është si rakia, po me një ndryshim. Rakia thotë ta merr mendjen, po ta kthen prap. Perëndia po ta mori, nuk ta kthen më. Pra ideja kundër indoktrinimit fetar etj etj, por edhe mesazhi i regjimit asaj kohe që un kur smatem, pra kur arrim të smatem me Perëndin, imagjino se ç'mund të bëj njeriu të zakonshëm. Pra ishte edhe për prepotencë, si thuash. Por çështja është se vlerat nuk ndryshojnë dot në mënyrë automatike. Një ligj mund ta ndryshosh. Po. Po vlerat, hajde ndryshoj. Është ka një tjetër procedurë në raport me vlerat. Dhe pastaj duat të vim edhe në realitetin e sotëm, karakteristikë është ndryshimi, por çështja është ti referohemi jo thjesht ndryshimit, zhvillimit të qëndrueshëm. Suksesi është një udhëtim, jo një destinacion. Sociologjia e suksesit në Radio Tirana 1. A mund të bëhet një lloj radiografie vlerore bazuar në vlerat, edhe për shoqërinë e sotme shqiptare, profesor? A ka studime për këtë? Unë për këtë duhet të referohemi një profesorit të Universitetit Michigan, quhet Ronald Inglehart. Është një ndër studiosit më nxehtë të sistemit të vlerave në botën e sotme. Ka qenë drejtori i sondazhit global World Value Survey, quhet, pra sondazhi i vlerave të njerëzimit. Sondazhi i parë është bërë vitin 1981 dhe ka vazhduar pastaj, që vazhdon edhe tani pas tij. Ai u referohet dy sistemeve vlerore, pra sistemi vleror materialist dhe sistemi vleror tradicional, po e quajmë tradicional. Sistemi vleror që karakterizon shoqërinë e sotme shqiptare është ai i vlerave materialiste ose të mbijetesës, siç i quajnë vetë themelosi i këtij sondazhi. Pra kemi kaluar nga sistemi i vlerave tradicionali në sistemin e vlerave të mungesës, konsiderohet komunizmi, sepse komunizmi, si thua, është një rend i varfrisë së barabartë. Çu është konsideruar? Ose i shpërndarjes së barabartë të varfrisë. Pra edhe pastaj në sistemin materialist të vlerave. Dhe është për të theksuar me fjalë që nga një studim i empirik ka dalë se mesatërisht ndër 100 shqiptar, 90 prej tyre janë të prirur ose i takojnë profilit vleror materialist. Po ç'i duhet bërë, profesor? Ose çfarë mund të bëhet? Çfarë mund të bëhet? Duket sikur po bëjmë moral, por ç'është vërteta nuk është edhe morale, ka vlera praktike, por si të qoftë. Duhet patjetër një projekt i rilindjes morale. Këtë un po e them me një lloj bindje. Edhe në qoftë se u referojmë përvojës së vendeve të tjera, delse shumë nga problemet e sotme sociale lidhen me shkaqet e karakterit moral. Për shembull, me një far lack of pride, thon amerikanët, humbjet krenarisë, pra me rënien e nivelit të vetvlerësimit për veten, me mungesën e një qëllimi kolektiv, të një ëndrre të përbashkët kolektive, pra të diçkaje ku duhet besojmë të gjithë. Ne kemi humbur pra atë çfarë na mungon në fakt dhe që e bën shpesh jetën tonë edhe problematike. Besimi, frytëzimi pozitiv, heroi pozitiv, modeli pozitiv, nxitja për të çliruar energji pozitive, kjo duhet ritheksuar. Unë besoj se asnjë program zhvillimi, trajnimi apo formimi nuk mund të na shkund më shumë se sa një program i rilindjes morale. Pra kush është shqiptari? Çfarë e karakterizon atë nga pikpamja e vlerave? Çfarë vlerash kolektive mund të bartim dhe të përçojmë thotë në këtë botë? Pra, në këtë botë gjithsesi problematike. A duhet debatojmë për këto çështje? Unë besoj se po. Duke filluar nga ajo që hasim shpesh si koncept. Namë se shqiptar, pun shqiptarësh. Universitet shqiptar është në fund. E po qeveri shqiptare është, kryeministër shqiptar është.
ne duhet të ngrejmë problemet, pra parim edhe kërkesat në nivelin e standardeve të shoqërive të zhvilluara. Pastaj për shqiptarët jashtë Shqipërisë etj etj, por ngulkam të kjo, mbi të gjitha të mos përgjithsojmë. Mos përgjithsoni o njerëz, të mos e ngatrojmë Shqipërinë si të tërë me shqiptarët e veçantë ose me prapësitë parciale, me marrëzit apo qoftë edhe me mëkatet e individëve të veçantë, qofshin këta pushtetar apo edhe qytetar. Pra kur mos e shaj Shqipërinë, mos e shaj botën shqiptare si të tillë, mos shaj shqiptarët si të tillë. Këtë duhet ta konsiderojmë si një lloj kushtuzimi moral sipas vlerësimit të Kantit dhe unë mendoj se kjo është një ndër gjërat më të rëndësishme që mund ta bëjmë. Në të gjitha format e mundshme, duke filluar që nga klasat e shkollës e deri tek radio televizioni publik shqiptar, meqense jemi këtu duke folur. Shumë e vërtet, profesor. Dhe një pyetje të fundit. Me sa di keni hartuar edhe një kod, të quajtur kodi i lëvizjes për një shoqëri të mirë. Çfarë përmban ky kod? Është një kod me një 7-8 nene, po i quajmë të tilla. I pari është ai që ti përmbahemi parimit. Të gjithë njerëzit kanë lindur të barabartë dhe janë pajisur nga krijuesi me disa drejta të patjetërsueshme. Jeta, liria, kërkimi i lumturisë. Pra, mos cëno jetën e tjetrit, mos kufizo lirinë e tjetrit, mos kufizo të drejtën e tjetrit për të kërkuar lumturinë, sikurse edhe për veten tënde. Tjetër, për të ndihmuar pastaj në modelimin sipas standardeve etike të shoqërisë në të gjithë nivelet e saj, duke filluar që nga çiftet, partnerët, në familje, në fëmijësi, në komunitet, pastaj në shkollë, në punë, deri në nivelin e gjithë Shqipërisë ose të shoqërisë shqiptare, duke përfshirë edhe Kosovën, Maqedoninë, perëndimore, diasporën e tjerë. Për të ndikuar në mënyrë të veçantë që arsimi duhet të shpallet realisht dhe të shndrohet realisht në një prioritet kombëtar të shqiptarëve. Arsimi nuk është prioritet në Shqipëri, nuk ka qenë asnjëherë prioritet politik në Shqipëri. Në rendin e prioriteteve arsimi është i disati. Arsimi duhet të shpallet absolutisht prioritet kombëtar i shqiptarëve. Jemi në kohën që duhet ta shpallim arsimin prioritet kombëtar të shqiptarëve, që të gjithë zhvillimin ta bazojmë te arsimi. Pra nëse ka një sektor ku duhet investohet para së gjithash, kjo është klasa e shkollës. Dhe ka edhe gjëra të tjera pastaj, por ideja është pastaj, po i bie, po shkoj tek fundi, ideja është e vetveprimi, pra një lloj qytetarie aktive, mos prit asgjë nga askush. Organizohu dhe lviz për një shoqëri të mirë. Pra kjo është lviz ose lvizja për një shoqëri të mirë. Mos u anko, mos prit pastaj edhe që të zhgënjehesh, reago duke u orientuar nga e mira. Kjo është thelbi i gjithë këtij kodi dhe gjithë kësaj lvizje. Besoni se të gjitha këto që thatë janë të mundshme? Besimi është e para. Unë më e mendoj në atë kohë bëm një sondazh me themeluesit e shoqërisë mirë. Për shembull, a besoni që një shoqëri e mirë është e mundur edhe në Shqipëri? 97% thonë po. A besoni se shoqëria e mirë nxitet dhe krijohet përmes akteve dhe veprimeve të mira? Për këtë ishin të gjithë dakord. Pra, e para është që të nxitim akte dhe veprime të mira. Kto edukojnë pastaj njeriu drejt një shoqërie të mirë. Ta zem edhe në këtë javë të bamirësisë dhe të Nën Terezës, që ishte për të gjithë shqiptarët. Më shumë pati në fjalë, në se sa akte. Pra, një angazhim konkret që mundësisht çdo institucion ose çdo njeri të bënte një akt bamirësie në këtë javë. Kjo është e rëndësishme. Java s'ka mbaruar, urojmë që ta bëjnë këtë gjë. Ose edhe fundit që kam, a besoni se aktet dhe veprimet e mira, pra, meqense po i referohem, ky është çështja e besimit. Bëhen ato që bëhen pa interes të drejtë për drejtë dhe pa shfrytzuar fondet publike apo detyrën zyrtare janë të mundshme? 82% e tyre thonë po, janë të mundshme. Pra njerëzit besojnë se një shoqëri e mirë është e mundur. Ne nuk ka asnjë arsye që të mos besojmë dhe urojmë që të jetë kështu. Faleminderit shumë edhe për sonte, profesor. Faleminderit juve. Edhe sonte të nderuar miq, po ndajemi me fjalët e Nën Terezës. Gjej një minutë për të menduar, gjej një minutë për të lutur, gjej një minutë për të qeshur, thot Nën Tereza. E djeshmja iku, e nesërmja akoma s'ka ardhur, kemi vetëm të sotmen, le t'ja fillojmë. Dëgjojemi sërish nesër mbrëma, të nderuar miq, unë Kozeta Hoxha së bashku me operatorin e zërit Redi Kristo, ju urojmë të gjithve natën e mirë. Rruga drejt suksesit është vazhdimisht në ndërtim e sipër. Ishit me Sociologjia e suksesit nga Kozeta Hoxha dhe profesor doktor Lek Sokoli,
Miru dëgjofshim nesër mbrëma.